Në mbledhjen e sotme të qeverisë, kemi miratuar programin për performancë të lartë sportive super sportistët, i cili dedikohet të rinjve tanë me talent në sport. Ashtu si që dhe gjithë e dim, sportistët janë aset i vendit tonë, cilë ndër vite ka njuajtur rol të jashtëzakonshëm në ndërtimin dhe promovimin e imazhit pozitiv të Republikës Kosovës në arenën ndërkombëtare. Në program pikërisht i dedikohet mbështetjes së tyre përgjatë rrugëtimit të tyre drejt suksesit, do të thotë përgjatë karrierës së tyre aktive. Programi do të identifikoj dhe do të përzjedh top talentet që i kemi dhe do të ndihmoj e lehtësoj zhvillimin e tyre drejt medaljeve në garat elitare ndërkombëtare. Synimet e programit janë rritja e numrit të sporteve me rezultate elitare në arenën ndërkombëtare dhe njëkohësisht rritja e numrit të medaljeve të Kosovës në gara të ndryshme si që janë lojrat olimpike dimrore e verore, kampionatet botërore evropiane, lojrat mesëtare, si dhe të gjitha garat e tjera ndërkombëtare e elitare që i dedikohen grup moshave. Programi ka afat prej 12 vitesh dhe është ndarë në 3 pika kyse si pas cikleve olimpike, në lojrat olimpike 2028, lojrat mesëtare 2030 dhe lojrat olimpike 2032. Sot në qeveri, me vendimin që e kemi miratuar, për zbatimin e ciklit olimpik 2024-2028, programi Super Sportistët ka buxhet në vlerë prej 4 milion eurove.